Protesta që zhvillohet në Tiranë është kthyer në kryefjalën e ditës. Ashtu si në çdo qytet të Shqipërisë, edhe qytetarët fierak janë pro protestës dhe pro kërkesave të tyre për dorëheqjen e kryeministit Rama. Pensionistët fierak, një kategori e braktisur nga qeveria Rama, kanë shprehur mbështetjen e tyre ndaj protestës. Ata thonë se kërkesat e qindra mijëra e qytetarë që prej 22 ditësh protestojnë para kryeministrisë janë të drejta dhe se Rama duhet të dorëhiqet. Të moshuar shprehen se përgjatë 13 viteve, Edi Rama i ka braktisur, duke lënë me pensione të ulta në kufirin e mbijetesës, e nga ana tjetër, qeveritarët pasurohen duke bërë vila me parat që u kanë vjedhur. Ata denoncuan edhe qëndrimin tallës që Edi Rama ka mbajtur ndaj protestuesve. Ne rrugëve i jemi, rrugëve në ala, çado. Duhet t'i japi dorëheqje kryeministit mbas kërkesave. Ta kishte edhe bile mos kishte ardhur fare, do kishte janë me mirat mirave. Se e qojë që s'ka ku të vejme. Nuk ka si të ketë gjak shqiptari që të arrit talet me mira njerës. E zgjodhi populli, ku e ka populli? I vodhja, ishtë. Unë jam dakord që të zgjidhen problemet që ngren. Të protesta është shumë e mirë, por Rama nuk është i mirë. Ma kanë vjedhur deri atje ku s'ka mbajtur me. A do t'japi dorëheqje kryeministri? Është e mirë atë jepet, nëse nuk do jepet, do bëhet luftë. Po sa pallate kanë, po sa ashtu. Kanë vjedhur popullin, pensionet të vogla, të tëra këshilla. Duhet bëj dorëheqje, bik më bëj. Ja. Ekonomia jonë, punuam një jetë të tërë edhe marrim tash neve na 1.500-1.700 lekë. Balloni jetesën? Jo, nuk e ballojmë dot. Një tjetër qytetare tregon një rast konkret që po përballet nga mos funksionimi i institucioneve shtetërore, duke denoncuar Edi Ramën si përgjegjës për keqeverisjen. Kam 4 muaj me zber defekti i korrentit, më ka rënë kabllin bërthe dhe vajtat e keshi as tuti as tu, me ata po flisja dhe tashi. Edhe nuk më kanë bërë rrugëzidhje, ç'është qeveria është kjo? Kur ti nuk merr dot asnjë përparësi, asnjë rrugëzidhje. Ka shumë të drejtë, se s'ka bërë asnjë gjë në rregull. Të tërë i ka gënjur me gënjeshtrat e tija. Pensionistët janë kategoria më e prekur nga keqeverisja e Edi Ramës, pasi detyrohen që pjesën e mbetur të jetës së tyre ta kalojnë të vetëm, sepse fëmijët janë emigrim në kërkim të kushteve më të mira jetese. Ndërkohë, prej 22 ditësh, qindra mijëra e qytetarë nga Shqipëria dhe diaspora protestojnë para kryeministrisë, duke kërkuar dorëheqjen e Edi Ramës dhe një Shqipëri të re.